Që pra, sante, me datë dhejtë mujtë të torë, gjendeme në konakën e shëqerë ninët në Arbanë të Prizrenit, ku gjendeme me instrumente shëqerë ninën me sharki, jam unë gjatikashe me qifteli, i sufetau me vjerin dhe i mërë tullaj me harmonikë. Kemi shumë shokë të kërëtë, ku e nërë si të gjusë, të falenderojmë pra këtë kasetë e nëqizojmë vetëm për na finë kushërinin tim, i cili na fikashin, gjindet në Gjermani, bashkë me vlaun tim, Misinin dhe Nelin, po ashtu Lutin, vlaun e vetë, i përshëndesim gjithë dhe ju të shërëm në aktim dhe jetë gjatë të tjenë kërbet, ku të bimë mas në harëni. Ani, këzuar. Përgjith për zërini, për nilin. Thank you.